Ty ry gjuhën bashkë kemi gojë. Jemi gjenerata? Fjalët e huja s'i ngojmë çka na thojnë. Mos i ngani. Por që atje na zgjedh ato e prit në rend. Me pas më për tujet, veç kësha thonë, ku, erdha, a për të mijat jo. E huja të parat, atë ma me në lanë dej të rrëzohet. Se rini s'kena hiq, na kanë largu kejt. Rini jam. Shumica na i ka marrë qytet. 250 janë këtu në fshat, atë momentalisht a dalin 100 shpi me njerëz, a nuk dalin. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Koprnicë, jena taku me bacin Milaim. Faleminderit. Edhe me bacin Kosum, po ky i zonë kjo, a? I zonë të është të punu në traktor. A dajm i zoti u konë qështu, a? I vyer, i vyer. I vyer, a? I vyer, po. Që sa vjet ju me nejt bashkë kështu? A ka pleshnia ja keni një? Jo, na gjithmonë a me gjo kërë mi kojnë që ban, ty ry gjuhën bashkë kemi kojnë. Jemi gjenerata? Jo, gjeneracioni është maj vjetër kë, amo... Me migjën e këtine konë gjenerat. Amo a problemi që na jemi rrit bashkë, kur si mi, që me thonë me bo, me pas probleme, ku tash edhe ma herët. Fjalët e huja s'i ngojmë çka na thojnë. Mos i ngani. Po. Apo ka hiq fjalë të huja? Po. Ka të huja diçka, ama kryesore nga nuk e ato për mos nuk i shtimi as në atë vesh, as në këtë vesh. Mas miri. Po. Qysh jeti baci Milaim? Po, mirë, mirë. Me shnet? Mirë. Sa i ke bo? Edhe unë 58. 58. 68. 68. Pas ke vakti për penzi ala. Uf, jo. Ky? Ky majstori? O, majstori. 62. 64 e kom. 64. Edhe një vjet na lashe me dalë penzi. Ku është po të nale, burr? Është i farë dardha ka kiqë që mos po na thirrin. A? Një farë dardha e kemë. Një që atje na zgjedh ato e prit në rend. Qa të po prit një në rend? Po, atje. Mos ju kanë harru? Jo, s'kena vak me na harru. Po thua, nuk i di. As ata s'kan vak me na harru, po as na s'kem. Pa si kosëm shej të bo? Unë, për Andre do filtra, që të mekanizmi tem traktorit të zakonshëm. Po, me pas koni huj, më të isha punu. Se po thu kështu? Po të ku koni jemi, hajtë se nesër, hajtë se nesër. Jo ti pa para, a? Jo po pa pare, po. Se di, s'kam nga për të mjat. Me pas konë për të mjat, veç kësha thonë, ku, erdha. A për të mjat jo. E pse kështu po si kosëm ai njeri kur sa për veti sa as për Jo, jo, E problemi është gjithmonë i ndre shtëpiat e huja të parat, atë ma me në lanë dej të rrëzohet. Vetën, a? Po. Po. Po, thot, haj se ka vakt, haj se ka vakt. vakt. Hajtë se një vjet, a vjen bora, za. Shka ka në Koprnicë? Po në Koprnicë, së rini s'kena hiq, na kanë largu kejt. Rini jam. Vjetrit janë, po është aja një pakica vogël, shumica na i ka marrë qyteti. Kej qyteti, a? Sa shpimi pas Koprnica? Po 250 janë këtu në fshat, atë momentalisht a dalin 100 shpi me njerëz, a nuk dalin. 100 shpi me njerëz, a? Kejt në sherë, a? Kejt sherë. Sherë gurbet. Ka janë dalë ma shumë? Kamenicë, Gilan? Gilan, Ka Gilani shumë, ka Prishtina shumë, ka Kamenica shumë. Ju sheni të bo këtu? Na, S'dëni me heci, a? Na, jo, na kena hec boll, e tash po dojmë një qetësi me pas edhe. Ja, që tash jena në qetësi. Në qetësi. Elhamdulillah. Ha. Në shka po mirë një, baci Milaim? Wallahi, tokë jem, tokë s'punojmë. Tokë, keni tokë s'punoni, a? Jo. Qysh pe ka përcen ditën? O, ditën qështu, me kojshi qështu. Herë të brana, herë të shpia, ku Me shku me najtë, s'vjen kërkosh, me shku si shkojnë kërkujna. Ti baci kusum qëtu, a? Pa ka letë e boll, apo të ngojnë hiq? Mekanizme kanë po. Që ky Ka, kombaj, kanë të vjetër. a dheza nuk dhez? Kombaj është aktiv, po nuk ka njerëz të cilët i mbushin ato thast. Nuk është ky me thast është. Po, a? Me thast nuk kemi njerëz me mush, e kom eliminu. Me shka po mirë është ti baci kusum? Unë mirë me e kam eskavatorin, funksion. Që ky qëtu? Eskavatorin GCB, ICB. Ajo të rrëtë që këtë të rrëtë. Se shko që është me të rrëtë që kom punë. Viti provimit të rrëtë, po. Si më së të veç? E ju pse një matëri, se me të rrëtë që kom nga një më herët mekanizma. Po, a? Po. Shka po bën tash me? 77 në kom punu automekanik. 77 në automekanik trep. Tash ko të fundit, rinia në ka largu, vajza djemt, kena me vetë, po do të më marrë, më rikthi të mbrapa. Tash rinia më pyesë veç, ej, gjatë më shuk, çka i bot? Pikojt ja jep prognozën. Ndash për kultivator, ndash për kombaj, ndash për traktor, ndash për bager. Marrin bagerat e ri, i blejnë, pysin, gja, çka me bo, i them, he, çka paska, s'po hec, këto një mekanizm se nuk është i dirigju mirë, po cili që qysh tek, gjysa mekanizma, janë me hidrolikesën, me hidrollë. Qa hidrolli nëse harxhohet, po hidrollin e kanë marrë gabimisht, edhe i kanë thonë HTF. A HTF ja veç për volan, nuk ka për presion për me hec. Nuk ka i ndyrë, është pak ma i... E, nuk është i rrëshqitshëm, i ndyrë nuk ka sasi të ndyrës, e për qatë problem tash, çdo muj, çdo vit do shkem ja ndrru. E kom shku me një doracak, kom gjetë në Shqipni, çka do të kemë, tha, sa e dhetë. Qaj sa e dhetë që e ka, e ka shti në funksion tash e katërta vit, i katërta vit, akoma shkon në qato frekuencat e, se ka më shtytje. Për çka po punon ti me këto? Drejtime, rrugë nëpër, nëpër pyje, ku janë shtjerrina, atë të këshyrin me i aktivizu, ato, ato e kitë pashmangshme, 5 hektar, 10 hektar, veç para 3 vjetë e kom punu në Zajçevc, Rrush, 5 hektar e kom punu. 5 hektar e kom shkull krejt, me lisa, me krejt, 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 krejt. Të qela? Krejt i kom hapë. Sa i bone për 5 hektar? 105 orë. 105 orë. 105 orë. E me ditë? Po me ditë, mendoja 3 javë dhe se ka qenë shi. Ndikimi atmosferik ka qenë shumë i, i theksueshëm, edhe qashtu. Qysh ja nise kësaj pune? O, kësaj, kjo punë mu më rënë në shpirt, se unë rininë teme se kom pa në futboll. Jo, a? As në art, as kërkun vetëm mekanizma dhe ndryshimin e kohës, se kur kom punu në automekanik, 77-ën kom punu në automekanik, e kom lonë filloren, kom shku në automekanik. Ku, në 77-ën ja ke nisë, a? 77-ën automekanik, kom punu në Crep. Në Crep. E kena punu veç me fiqa. Me Kërë thjeshta fiq, edhe Shkoda, Zastava, jo, zastava prioritare, zastava kur u gëzum. E tani, a kohët e sotit nuk kanë rinia, nuk kanë vullnet të punojnë këtë. Jo, be kom automekanik, bo, be. Kush? Automekanik, po i kanë ata pa i përli durt. A? I kanë pa i përli durt. A mon automekanik pa i Ja, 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 ja. Janë do, se kanë dalë sistemet e reja të kjera, dhe nuk kanë transmision me, me dhamzor, po kanë me rrymë. Do përsheja do të forta, se me këtë gilone, me kamenice, me, me ato do ftyre ma eminente që janë për njëfta me ta. Po ti si pasket për me fort. Una? Po. Si dur si zhyta? Po. Po nuk, e nuk e përdora lubrifikante me zhytëses. E mora vetëm kjo termodinamik. Hajde e shohmi qatë aletin e madh që po thu po qeli rrugë me to. Që sa e ki? Una? Që sa e ki? Ky është eskavatori që 20 vite. Që 20 vite? Po. Te ti, a? Te kun është. Edhe alo guri, a? O, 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 o. Mekanizmat kë... O, të ngot. Afro. Ky vez... Shumë... Shumë lehtë. Dhe si vojë të shpia i këmë rëzum, ma ka thy gjamin. Që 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 gjam ma ka thy. Dhe si vojë të këmë rëzum shpia këmë rënju. Që ata i friksohen, mos ka në sherte, eksploziv diçka. Se familjen e kam pas pak, më bon pak si... Shoke! Shoke se po bëjka. Jo, jo. Po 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 kam bërë kalkulimet. Çfarë prodhimi ky? Prodhimi të veç është. Të veç, a? Po, ICB, GCB, 3D4, nëse është, e shkruan 3D4, po. 3D4, po. D, jo D, 3D4. 3D. Nëse e ka 4 e 4, i ka e, profilin e gomave i ka të njëjtë. Për ndryshe, që ky profil me që ato shkon kondita, po nuk i ka është në kondita ligjore se është 3. Kjo është ma i ulët, kjo 4. Do më thonë ky pas ka bo 45 vjet, a? O, 45 vjet i ka si lula. Po ai tjetri ka 45 vjet. Edhe guri. Edhe i fortshëm. Ky nuk mposhtet lehtë. Megjithëse kur i bëj këto i çoj jam në Prishtinë, jam në Gjilan, i kam atë, në Prishtinë zakonisht. Kur t'i bëj na i thonë toleranca të lejushme. Toleranca të kutjabit të lejushme të është një gvend. E radilicë, me thonë radilicë, në është si e vrash gjuha. Po me thonë kolodok, shqip se marrin vesh. S'kuptojnë. Me thonë kubrevele, kubrevele i bjen gjuhën gjermane. Edhe ato se kuptojnë e i thonë radilicë. I ka me serbisht, Po, a? tri herë e kom dhanë këto vetëm e kom dhanë. E kom dhanë se për arsye e, lubrifikanti nuk ka qenë në nivel, një ditë nuk ka blloku një ventil, ka një ventil. Që ventil jep 4 bar, 5 bar, mu shkoj këtë 12 bar. Thash, ej, ku do të shkosh ti, ku do të iksh? E kom shku të na e kom frenu, tu e frenu për në shtëpi. Ja ndrova lubrifikimin. Që sa po vozit këto? Ti Unë? që e ke mësu me përdor mirë. Unë punoj që pej 85-ës. Pej 85. 85 në Gjermani kom punu. Edhe me ka, e, në Gjermani e Kam punu në Gjermani, kam qenë veç që si student një 5, 3 vjet. Ti Pastaj kam punu edhe një 3-4 vjet. Ti e pas 9 vjet. e pas ke kërku gurbetin mat? O, po, pa tjetër, se këtu këtu aplikova me një punë me një vend, thanë po një punë, kur shkova, thanë jo, la, s'ka ardhë doja, s'ka ardhë tezja në tonë këto, në më largu vetë, thash, anë, s'ka problem. E shkova me student, kom punu. Atje, po atje janë qetër profil, qetër, Ti baci Milajme, ke provu gurbetin e që? po po, Edhe unë një ku gjithë qyshe, e 7 vite edhe ti, a? Kur je kon ti? Unë jam konë 92, në 2002 të njën këtë vjen. Edhe pse e la? S'unë ku menoj diçka, S'boj ke, a? jo. S'ka ma mirë se në Kopernicë të jo. Ma mirë se në Kosovë. Ma mirë se në janë tonë nuk ka kërkun. Ata është edhe një ku qelën këto punë të fabrikat. Jo që u dash mi, mi mbyll, po u dash mi, mi qelën. Për më shembull, zerorën e kena të hekrit, 2 km i ka pika Kamenicës. Hajde edhe 3 pi thojmë. 3 km është kejt hekër. E kemi Svirc të Gjevc Bakrin, e kemi Zingin, që aty me tona nuk hargjitet, me mija vjetë. E kemi më që vashtë Rogoqicë, e kemi Zeroren. A po punon në njona? E ndëgjoti, e kemi qymyrit. Nuk është në përdorim. Më shumë se 8, kilo, 8 metra që shkon del qymyr. E kemi, Me qatë qymyr. e kemi pllakav, dhe në tretë e ka pas në Evropë. Zerore dhe pllaka, po të Karaçevës. E kemi pasur, Kaolini, a? Kalin, po. e kemi pas në Agneromit, Strazovc. Allah ja u mbyllë shit për shkaqet, nuk i dim as vetë. Veç kryesorja, krejt atë zeroret, jo në asfalt më shtru Kopernica dhe Kamenica. Po në Altan ka pas më mundësi më shtru. Qa që dzia kena pas shumë. E vetë një fabrikë që është u punuar, është e bllokave. I bllokave. Po. Ajo me mija tona ka dhe s'unë i del në kryt. E tash e kemi për më shembull në Bresalc. E kemi shpellën. Aja do vesh ndriçimin, edhe do në ndriçimin edhe hymjen. Ajo është më e mirë se shpella gatimes. Po, a? Ama këto do të me me këshyrë për më shembull me Albini, e me do tjerë, që bile s'pak bile që ata me qelë. Se nuk ka ku me di sa punë të madhe, sa veç veç Po ndriçim. ndryshu ka pak me hec dikun edhe. Jo, e veç ndriçimin e bën. Se dhe në pejo në konën ku e kanë qelën, të lumi, të drini bardha, Në Radavc. po, në nguri. Ajo ka punë shumë. Se jo më hinë mrena, i ka gurtë e maj, e do të me shti bagere, do të gjithçka me shti për me qelë ato, se janë gurtë e maj, së në qelë. A kjo ka veç hymjen. Bresalc. Veç hymjen me ja bojnë, se e kanë mbyllën Bresalci vetë, për, shk për shkak të fëmijëve mos me shku më, më zhduk dikun me, me ra me nej humnerë. Se ka humnera, për më shembull ka puse të ujit, e ka gjithçka në to. E dikush nuk din me nashta pështon, po nuk din me natuen, mund me ra A e madhe ish kjo në Bresalc? Ma e madhe, mos ka ma e madhe se, se shpella e e Gatime. Gatimes. Ku në Bresalc kjo? Është përmi xhamien, te xhamia si t'ish, tani del në anën e, e majtë. S'po di, bash mi me të kallzu pikë tuvit, veç është në pikë të rrafshit e ka hyrjen. Po. Po. Gati se ndriçimi është deri aty. Kështu dritat nëpër... Bandera. Po, nëpër shtylla. Gati se ndriçimi është deri aty te, te shpella. Ama veç do të me pas njerëz që punojnë, se këta, këta rinien i hangërën. Veç në mjetë që, unë është që konsumit pa na hangër. Ja, be jo të fort ku ki hala. Ja, të fort. Na p'ju lyp mizë. Faleminderit. Zoti po, ju rujt. Ja, faleminderit. Kismet. E që to me ja qu kryeministrit, mi thonë o kryeministër, që është unë më boni Milaim Beqiri i Kopernicës. Në zatet që janë to. Jo, në zatet që, po do të me lyp me gjetë. Së më përgjojnë, atë kërkon, ai po na i. Është problemi se kena pas. Bojën e Dobërçanit e kum pas. E kum pru njerin prej Gjermanijes, kur ardhë, ke, ke i kanë lyp, as vetë nuk e ka ditë sa pare i kanë lyp pare të tata. Iza. Faleminderit. Faleminderit shumë. Dhe qështu. Masi kësëm. Hajde unë. A prive. Unë po. Izën. Faleminderit. Unë përshëndes shumë. A një për keni kafe. Kismet.